Mirëdita të dashur miq të televizionit Kohar, ja kur i takohemi edhe sot në emisionin e pasdites. Uroj që të keni kaluar një ditë sa më të bukur sot edhe ju ftoj që të shëndroni në shoqërinë tonë gjatë orës në vijim. Sot do flasim për një temë pak sa më serioze nga ditët e tjera, por që është një temë e cila zgjon interes edhe ju intereson gjithashtu të gjithë juve. Sot në studio jam bashkë me zëvendës drejtorin e policisë financiare dhe kam kënaqësinë dhe nderin të jem këtu me zotin Berat Dehari. Zoti Berat, faleminderit edhe një herë që jeni sot me ne në studio dhe pranuat ftesën tonë. Faleminderit. Zoti Berat, si fillim do doja të më flisni pak për gjithë rrugëtimin e karrierës tuaj derisa e keni finalizuar për momentin me postin e zëvendës drejtorit në policinë financiare. Shumë mirë that për momentin. Më thanë, punësimi im i parë ka qenë në vitin 2006, asaj kohë në sekretariatin për çështje europiane, që ishte në kuadër të qeverisë së Republikës së Maqedonisë, por ishte sekretariat. U përzgjodha nga 100 studentët e gjithë fakulteteve universiteteve. Ka qenë një konkurim. Konkurim ka qenë 100 studentët, ishte konkursi i tillë nga të përzgjedhurit e 100 studentëve më të mirë kështu të universiteteve të Republikës së Maqedonisë. Pastaj u sistematizuam në Ministrinë e Drejtësisë gjatë vitit 2006-2008, konkretisht në Inspektoratin Administrativ. Pastaj prej vitit 2008 kam qenë në kabinet në Ministrinë e Planifikimit Hapsinor, që tani është e njohur më shumë si Ministria e Ekologjisë. Më pastaj kam qenë një kohë ushtrues detyre sekretarit shtetëror aty, po të njëjtën ministri, dhe pastaj në Ministrinë e Ekonomisë, konkretisht në Inspektoratin e Tregut, që është në kuadër të Ministrisë së Ekonomisë, edhe sot vazhdon të jetë. E pastaj nga viti 2011 jam pjesë e policisë financiare, jam emëruar nga qeveria e Republikës së Maqedonisë në vazhdimësi në dy mandate. E kështu vazhdoj dhe mrenda kësaj periude kam qenë edhe asistent në Universitetin Ndërkombëtar të Strugës, ku pas magjistrimit edhe në Universitetin Ndërkombëtar Vizion. E kështu, pak a shumë. Si vi shumë e pasur edhe le themi poste të kënaqshme dhe të lakmueshme nga shumë veta në fakt. Por le të fokusohemi pak tek puna juaj aktuale. Ndoshta policia financiare është e njohur për publikun, por pak më tepër dua t'ju japim informacion me çfarë konkretisht merret policia financiare, domethënë çështjet, kompetencat që ajo i kryen. Po Drejtoria e Policisë Financiare është në kuadër të Ministrisë së Financave, dhe është drejtori në përbërje dhe të njëjtin status e ka që nga viti 2003 edhe prej ku është themeluar. Që atëherë deri sot ka pas një mëri ndryshimesh të ligjit AM, më thënë të ligjit material, që është ligji mbi policinë financiare dhe normal atë e kemi dhe ligj basë. Por nuk do të thotë që ne punojmë vetëm me atë ligj, ne kemi edhe ligjin mbi procedurën penale, kodin penal dhe bashkëpunimi do ishte i pakumtimt, po mos të kishim atë ligj. Dhe kompetencat që janë çdo ditë dhe me ndryshimet, ashtu e kërkon edhe trendi dhe zhvillimet, rritjet e kriminalitetit ekonomik dhe financiar, do kisha thënë, kështu që duhet të adaptohemi sa më shumë sistemit dhe ligjeve pozitive në Republikën e Maqedonisë. Ka vazhdimisht ndryshime. Po, vazhdimisht, veçanërisht vlen të theksohet, vitin e fundit ka pas 3 herë ndryshim të ligjit, që do të thonë plotësohet. Po, plotësohet. Dhe normal mendojmë që edhe avancohet. Po sa ka ndikim politika në policinë financiare? Se normalisht do duhet të ketë një lloj pavarësie. Është e konceptuar që të ketë pavarësi dhe ashtu do ishte edhe kuptim plot. Po, ndoshta edhe pak më fridhënëse. Edhe më fridhënëse do kisha thënë, pse jo. Sistemi i tillë në Republikën e Maqedonisë e bën që sendet dhe në përgjithësi institucionit të kenë deri diku në varshmëri, për fat të keqë, dhe kësha thënë, por prapë se prapë mundohemi dhe gjdo ditë përmisohemi. Kjo është një fërë ombrele madhe dhe jemi një pjesë. A kur thoni fatkesisht, a ka patur pengesa për arsye politike të zhvillimit normal të punës tuaj? Jo, nuk dhe kësha thënë që ka pas direkt
pengesa teknike apo diçka të tillë, po prapse prap në bazë rekomandimeve që i kemi nga Bashkimi Evropian dhe nga miqtan ndërkombëtar në përgjithësi, ata që veçmo i kanë kaluar këta faza, se gjithnjë edhe ata kanë qenë në pozicion. Edhe ata kanë patur tranzicionet e tyre. Edhe ata kanë pasur zhvillimin e mëhershëm, do kisha thënë. Ndoshta ne jemi në atë trenin, ndoshta para fundit që jemi ngjitur në Unionin Evropian dhe ki rrugtim nuk ndalet, po besoj që bashkë edhe me shtetin am shqiptar do të vazhdojmë rrugtimin. Dhe jo rastisht i kthehem pyetjes, jo rastisht do të them si shtet i Republikës së Maqedonisë së Veriut, tani këtë duhet më tepër ta sa të mësohemi pak. Po. Kemi ngelur dhe kemi ngecur ndoshta pak më vonë, ndoshta edhe pozicioni geostrategjik i shtetit ton nuk ka lejuar që të jemi atje ku e kemi synimin për të qenë, ku shpresojmë që deri në fund vitit të kemi edhe hapa shumë më konkrete dhe pozitive në këtë drejtim. Po nga ana parimore, dhe më thënë nga ligjet, a janë të ndoshta pak më të unifikuara me ato përëndimore? Ligjet që përfshin sektorin tuaj, flasë. Iva, gjithmonë rekomandimet nga Komisionet Europiane janë që të harmonizohen ligjet. Tani, harmonizimi i ligjeve nuk bëhet shu ad hoc, dhe më thonë për një ko, me një shkop magjik, por ajo gërkon ko, gërkon mund, gërkon resurse njërzore mbi gjitha, dhe normal që është një mëri e vazhdueshme që duhet të zhvillohet, që të harmonizohet, kërkon edhe ko mbi gjitha, po edhe zbatimi i tyre është jo aq i lehtë. Sfit në vete. Po e ka potencialin e mjaftueshëm shteti Maqedonisë për t'i përmbushur të gjitha këto rekomandimet që vijnë nga jashtë? Ka të bëjë me një sferë të cilën çdo ditë ne ballafaqohemi dhe edhe më shumë do të ballafaqohemi, aq më shumë që synojmë dhe i afrohemi dita ditës kësaj organizate të madhe, si që është Bashkimi Evropian, dhe themi plot përgjegjësi, duke i njohur edhe moshatar, po edhe pse jo bashkonik, që kemi kapacitet të paktën resurse njërzore, që të dalim këtyre sfidave balë për balë. Kemi dy universitete në gjuhën Shqipe, tani edhe tre, nëse e konsiderojmë edhe Universitetin Evropës Juglindore, Nën Tereza dhe Universitetin e Tetovës, dhe trendi dhe zhvillimit që bëhet, mendoj që jemi të barabart me gjithë bashkë moshatarët tonë, qoftë bulgarë, qoftë ata rumunë, e kështu me radhë. Vjerë mirë që zgjoj këtë konstatim nga ju. Por, duke qënë se keni kaq vite në postin tuaj, tash më bën nga 38 vite, diçka e tillë, do më thuash pak cilët kanë qënë ndoshta skandalet më të mdhaja që kam prekur krimet ekonomike, letë themi, që ti do t'i cilësoje si skandalet më të mdhaja? Të një mëvarsisht prej pushtetit, kush ka qenë në përbërje, nuk do kësha thënë skandale, t'inglon pak kështu më vrasht. Ndoshta në gjarët që bërë më shumë buj. Zdi, ndoshta do kësha thënë televizioni A1 ishte këshu në qender të vëmendjeve, në fokus. Po, pastaj, pse jo edhe para disa viteve ka qenë aksioni që ndërmarëm në lidhje me të punësuarit në kadastër në Shkup, që kishte afro 30 të akuzuar dhe ishte këshu një farë bumi. A zakonisht, nga kush që vinë denoncimet? A vinë qytetarë të thjeshtë të denoncojnë një rast të caktuar që e shikon një shkelje? Ka edhe ashtu raste, po për fatë të keqë, e kam thënë edhe dikun, shumë pak. Nuk janë mjaftueshëm të ndërgjegjësuar? Nuk, zdi ata them ashtu, po më mirë dhe them që nuk janë aq të prirur që të tregojnë një rast të tillë, po të dhënat i marim nga disa burime, po edhe në mënirë anonime, pse jo, mënirë operative, me thonë, me kompetencat të punësuarve që janë zyrtarë, kanë të drejtje edhe në mënirë operative, me thonë, të meren për një rast konkret dhe atë ta
ta materializojnë. Mos ndoshta kjo mos denoncimi nga ana e qytetarëve vjen edhe për shkak të frikës se çfarë do t'i ndodhi nëse ata zbulohen se kanë bërë një denoncim. Juve sa e ruani shetësinë e tyre, domethënë. Sekret. Për të dhënë pak më tepër besim duat te kjo pjesë. Të kuptoj. Sekreti shtetëror, megjitha, është ligjërisht i mbrojtur dhe atë po se po që e mbrojmë. Për ka të bëjmë me vetëdijsimin e qytetarit, të me thonë ne jemi trashëgimtar nga një sistemi më parshëm. Dhe çdo denoncim i till, që ka të bëjmë me vizavi shtetin dhe organet qytetërore, ndoshta ka një epitet, kështu, s'do ta them, famkeq, se ja, bashkëpunëtor i shtetit dhe shumë e radh. Dhe ndoshta ajo është një ndër ndrojet që mund t'ju bëhet personave që mos denoncojnë në një rast konkret. Por natyra jonë e punës ka të bëjë me një kriminalitet nivelit pak më të lartë. Dhe jo rastësisht është më rënd që të zbulohet. Nuk ka të bëjë me një kriminalitet që shihet, ndoshta kështu në shikim të parë, jo të gjithë mund të hasen në atë lloj shkelje. Po, siç është vrasja apo në një delikt tjetër në komunikacioni kështu me radhë vepër penale, kjo kërkon pak një qasje më ndryshe. Edhe prandaj edhe ndoshta. Është pak më i komplikuar. Po. A brenda radhëve tuaja, a keni hasur me ndonjë aferë korruptive edhe juve vetë keni zbuluar dhe si mundet të reagoni kur e dini që një punonjës i juaj është korruptuar edhe i ka shkelur ato rregulla që juve mundoheni qytetin mbar? Deri tash, për fat të mirë, nuk ka pas një denoncim të tillë, edhe pse kemi edhe në kuadër të Ministrë punëve të mbrendshme, ekziston sektori për zbulim të mbrendshët dhe standarde profesionale, po edhe në institucionin tonë ka një institucion të tillë, në cilë merret apostafat me shkeljet eventuale të detyrave apo keqpërdorimeve siç thënë ju. Ka pas një rast që kanë qenë në ndjekje të punonjës nga institucioni, po rezultoj që më s'ketë një këshu konkretisht diçka. Ngjelim lartë. Po, a si shikoni juve sektorin tuaj në raport me vendet e tjera të rajonit? Si do t'i cilësoni, të ndoshta një lloj krahasimi? A keni dhe marrëdhënie, do të thonë, bilaterale ose multilaterale me ta, bashkëpunimet tuaja, por edhe nga niveli zhvillimit, si shikoni? Normal, po që se krahasohemi, për shembull, ta zëm një shtet italian, dhe ne supozohemi që jemi një guardi di financa, e vogël, dhe kemi marrëdhënie të shkëlqyera në institucionin e policisë financiare, dhe kemi pas shkëmbime ideshme dhe shkëmbime që përvojesh, që do kësha thënë më shumë kemi marë nga ata, po se po. Dhe është interesant, ata posedojnë një park vozitës të larmishëm, duke filluar nga automjetet, nga autoblinda, aeroplan, helikopter, këshu anje për deti. Dhe ata ne kemi pas rast që t'i vizitojmë edhe në kampin e trajnimeve edhe në administratën e në përgjithsi, gjatë konferencave të ndryshme dhe vizitave. Dhe u dha rasti që edhe ata t'jenë pjesë e institucionit tonë, vinë që qojnë ne që a kemi. Dhe normal, ata e repan që ne jemi në krasim me ta shumë të vegjil dhe u dakorduan që na duhet më shumë punë dhe të nëndimojnë më tepërëm. Përveç Guardi di Financave, normal që kemi edhe bashkëpunim me gjitha institucionet tjera relevante, e qërisht me AFKOS, është gjithashtu organizatë cilja meret me është misili në Bruxelles, dhe meret me ruajtjen e fondeve europiane nga taksa paguasit qytetarët europian, dhe ajo i ndjek gjitha grandet fondet i parte fare më pare këshu me rath. A në cilat institucionet e Republikës e Maqedonisë ndoshta keni hasur, ose me ndoni se ka më shumë shkelje përsa i përket fushësuar? Ndoshta krime ekonomike, ose dhe shkelje më të vogla? Nuk mund të tërhiqet shumë një vi e thjesht dhe ndara se kush më shumë e kush më pak, po të them ata më shumë duhet pëse si luftoni, po të them këto më pak. Po, në përgjithësi, nëse i marim si reper dhe pik referuse,
gjithnjë rekomandimet europiane, po pse edhe ato më gjërë. Ndoshta dhe kisha thënë gjyqësia, për fat të keq, janë një ndër institucionet që më tepër duhet të punohen në këtë drejtim dhe të rritet niveli i profesionalizmit, dhe kisha thënë. A nga ana mjekësisë? Rezulton që edhe ato, në bas disa aksioneve dhe veprave që janë ndërmarë, ndoshta edhe profesioni i preferushët me shumë mantil të bardhë, po nuk du t'i veqoj, ndoshta gjithë nga pak të prekur është për fat të keqë një fenomen i tillë negativ, që jam optimist që me shumë shpejt edhe këtë si fenomen dhe ta eliminojmë, me rritjen e pagave, me rritjen e standardit dhe nuk dhe kjetë nevoj që më një intelektual apo një zotri i punës vetet të gjenë në të një veshë. Këve këtu me ndoni se do ishte, letë themi, pika kyqa ku mund të fillonim kurimin e një smundjes të madhe si që është korupcioni. Rritja e pagave të punojzve shtetërorë, ndoshta do ishte një zgjidhje? Po pse jo, duhet të fillohet nga dikun. Ndoshta elementare do të ishte paga. Të paktën nuk do të rrihiqeshin më vonë. Po më merr mendje të paktën do të ishim në nivel me shtetet tjera që na rrethojnë. Nuk është fair do një mjek tani të kthehemi nga aspekti pozitiv. Nuk është fair që një mjek specialist të ketë rrobë s'di ndoshta 30.000 denar. 30.000 denar ndërsa një mjek po i njëjti specialist në shtetin fqinë bulgar ta ketë 1.500 euro apo jo rasisht edhe ikin profesionet e tila, si që janë inxinerët, apo të shkencave egzakti, po edhe mjekët. E vërtet është. Zoti Dehari, në përveç se leti largojmë pak seriositetit fushës, juve e përqeni shumë edhe muzikën. Nuk jeni gjithmonë kaq serioz dhe njëri zyrtar. Edhe neve për shkëputjen e parë që do të bëjmë për pak muzikë, kemi zgjedhur një nga këngët e tuaja të preferuara. Dhe do ta ndajmë bashkë me publikun dhe do rikthehemi sërish në bisedën tonë. Ja ku jemi rikthyer sërish në studio të dashur miqë, edhe drejt për drejt do të drejtoja një pytje, Zoti Dehari. Sa mendoni se ka bërë mjaftuash, a ka bërë mjaftuash shumë pun institucioni juaj për ta luftuar korupcionin edhe krimin e organizuar ndoshta financiar në Republikën e Maqedonisë Veriut? Pjetje që shpesh ndëgjohet, asnjëherë nuk është mjaftushët luftimi ndaj fenomeneve negative, aspo luftimi i korupcionit dhe luftimi i çështjeve që kanë të bëjnë me sferën e financave. Kështu që mendoj që duhet edhe shumë punë, duhet edhe shumë resurse dhe mbi gjitha kur them resurse njerëzore dhe profesionale që kjo si fenomen të ndaloj në shkallën aty ku edhe është e merituar. Vetëm resurset njerëzore, por resurset teknike, a janë mjaftueshëm dhe edhe këto mjaftueshëm të zhvilluara, sepse kërkohet një teknik, ndoshta e një cilësi edhe një niveli të lartë për të bërë këto zbulime? Shumë sakt. E potencova resurset njerëzore, për shkak që është primare, për s'do të thotë që teknikat tjera, si që përmendet ju, do të nuk nevojiten. Po paralel, ma merë mendja që edhe ata do të zhvillohen dhe mendimën e shteteve tjera europiane, si që janë zhvilluar të gjitha institucionit tjera, edhe ne do të zhvillohemi, po pse jo, ndoshta pak një hapë më nga dalë, po më të sigurt. Ajo është më mirë. Pak të ndjemi të sigurt. Kriminaliteti është sofistikuar. E vërtet është. Dhe duhet që të zhvillohet dhe të ndiqet në trendin e barabart, ashtu si që edhe e bëjnë të tjerët. Pra dhe janë nevojshme dhe bashkëpunimet me shtetet e tjera? Bashkëpunimet bilaterale apo multilaterale janë të paqetërsueshme, për shkak që kriminaliteti nuk ka kufi, nuk një komësi, nuk një kufi. Dhe kohët e fundit me këtë fshatin global që është krijuar, edhe më vështirë po bëhet. Global Village, shumë sakt. E vërtet është. Zoti Dehari, juve me këto zhvillimet e fundit që po ndodhin në Maqedoni, edhe të synimet që ka edhe Maqedonia për të bërë pjesë e bashkimit e Europian, juve sa optimist jeni
për zhvillimin e politikës Maqedoni, por edhe gjithë shtetit në tërësi? Për fat të mirë, filluan egra të ngrofta për shtetin tonë. Për shtetin, po për institucionet janë era të forta. Për letë jenë edhe të forta, ndoshta kur do t'i shoshis institucionet, dëngjelin ndoshta ata që edhe meritojnë të ullëzojnë atë institucion. Themë të bëhet më mirë dhe jam optimist për shkak që veç Republika e Maqedonisë së Veriut më anon dhe ka marë kahje në binar të duhur, atje ku kemi sinuar gjithkohën, që nga pluralizmi, po pse edhe më para. Që nga 2001 e këndej, 2002, me rath, gjitha proceset politike që në bajt, po edhe kampanjat, gjithë një ka qenë synim i integrimeve në strukturat euroatlantike. Kjo është më një realitet i vërtet, dhe ne edhe de jure edhe de facto për pak kohë do jemi pjesë e kësaj aliance më të madhe që të sigurisë. Shpresojmë që deri në fund të verës të fillim edhe negociatat me Bashkimin Evropian, kështu që janë ca sende, elemente që më bëjnë optimist. Dhe kur vjen puna të këto integrimet, nuk është përgjësia gjithë, theme dhe e qytetarve, por përgjësia me madhe i mbetet politikës. A ju si e shikoni anën politike, flasë për pjesën e shqiptarve në Maqedoni, dhe gjithë këto pluralizm të partive politike, juve a shikoni mjaftueshëm të nevojshëm dhe si pikë pozitive në këtë pjesë, apo ndoshta është edhe pak negative të paturit kaq parti politike shqiptare? Shumë konstatim me vend, dhe kështë thonë. Unë ma merë mendja që popullit shqiptar dhe taborit shqiptar në shtetin tonë nuk i duat atë shumë parti politike, dhe të kështë cituar kur thëtë kretari Alia Meti që na duhet dy parti politike, që edhe më mirë etablohemi në sistemin e përgjithshët, po edhe në kuvendin e Republikës e Maqedonisë, dhe normal pesha do tjetë më e madhe. Është sistemi i tilë i zgjedhjeve që sa më shumë që të ndajemi, atë më të dobet edhe bëhemi. Dhe pranda jam i thari asaj që nuk i duhet popullit shqiptar në Maqedoni në sistemi pluralist afro zdi, ndështë e jënë të regjisturara me djetra, po ja, do të them 6-7 që veç sinojnë. Mendoj janë më te për si përqarje? Është përqarje. Një bashkim. Është përqarje mbi gjitha. Ti nga një subjekt lindin di, që më edhe emrat nuk va di, pash një di, e ka avullën se ka avullën. Edhe, tamam, nuk përfajsojt si duhet zëri qytetarve në fund të fundit. Edhe kur jemi të politika, nuk mund të largohem që është më kërësore ndoshta, që është së fundmi në media, ajo e zgjedhjeve presidenciale. Juve vetë personalisht a keni një preferencë tuaj ndoshta një emër që do donit që t'ishte fitues i këtyre zgjedhjeve të ardhshme? Po, me siguri që do të zhvillohen zgjedhjet presidenciale në fund të prillit, rreth i parë dhe pastaj rreth i ditë në fillim të majtë. Preferenca ime si kandidatë ndër është herët nuk kemi të shfaqur kështu zyrtarisht, po gjithmonë të kësha pas... Për gjithësi një preferencë besoj se duke qënë se jeni ndjekës në vazhdimisht të zhvillimeve politike, preferenca ime? Dhe nështë të keni një po. Preferenca ime gjithmonë do të ishte njëriu më vizionar që njohët në politikë bërjen e Balkanit, po pse jo edhe komptar, që është padyshim Ali Ahmeti. Oke, të amërëm një prononcim tashme. Zëti Dehari, një mesaj të fundi, duke qënë se ma përmonde pre filimit, juve keni një civi mjaftë të pasur të uajnë, edhe keni njësur prejëri, për një moshe mjaftë të re, ndoshta në një periudhë kohë që shumë të rinë dhe kanë vështirë të punsojnë t'i ku, edhe juve duket si kur ja keni dalë. Ndoshta sekretin tuaj që e keni patur sukses edhe një mesaj për gjithë të rinë të sotëm? Durimi mbi gjitha është ajo që të bëm t'jesh sfidues dhe balë lartë. Është jeta një koncept i tilë, që të bënë gjithmonë të mendoj se diku tjetër apo ndë një vend tjetër është më mirë. Po nuk them që jo, mirë po ma merë mendja që guri peshon në vendin e vetë.
besoj që duhet bëjmë pak sakrificë, veçarisht të rinj, të cilët i kuptoj që janë të diplomuar, e kuptoj që e shohin botën në një dritare shumë më të madhe, po... Edhe zhgënje ndonjëherë nga mundësit që i e vëndi tyre. Shumë normal, po letë kthehemi pak nga viteve 90, nga prindit e tyre. Sa më keq kanë qenë, ma merë mendja që gjenerata që ka qenë paranesh, të me thënë të diplomuarit e viteve 90, e kam pas shumë më të vështirë. Sikur se gjatë studimeve, sikur se gjatë ditve të studimeve, zhvillimeve politike të atërshme, e kështu me radhë, edhe tani nuk them që është mjaltë dhe lule, por prapë se prapë javlen të sakrifikat. Është përmirësuar dhe shka? Shumë më shumë. Dhe jam optimist se do bëhet shumë më mirë dhe presim edhe pak, ku kemi pritur në disa njëtë. Punon dhe të rinë të sotëm duke me nduar për brezat që do të vinë më pas. Ashtu. Zoti Dehari, edhe njëherë ju falenderoj që ndatë kohë nga koha juaj për të qenë me ne në studio edhe për këtë intervistë. Faleminderit, Iva, kënaqësia e imja. Të dashur miq, në bashk do të shkëputemi për pak muzikë, një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në pjesën e dytë të emisionit.